Sot është e mërkurë, java e katër të Pashkëve. Momenti i shejtë, lutja e përditshme. Është gjë e mrekullueshme të jesh së bashku me shokët në praninë e tyre. Kur jam me ty, o Zot, e di se jam në praninë e krijuesit tim. Më ke krijuar nga dashuria. Madje edhe të gjitha fije të flokëve i kam të numëruara. Prania jote, o Zot, është gjëja më e madhe në botë. Realizimin e lirisë brendshme, më së shpeshti më bllokon prirja ime, që lejoj të robrohem me frikrat dhe pritshmërit, çfarë do të nevojitej apo duhej isha. Reagimet e mia të zakonshme më pengojnë që t'i kërkoj fusha të ndryshme të zhvillimit dhe të rritjes sime. Lutem për një ndjenjë më të madhe të lirisë brendshme dhe që të mund të arrij diçka të re nga jo çfarë hyje kërkon prej meje. O Zot, ma ke dhënë natën për pushim dhe fjetje. Në momentet e mia kur jam zgjuar, kur më së harrofsha mirësinë tënde, më mëso që bekimin tënd ta ndaj me të tjerët. Kaloj e këtë kohë duke mbledhur veten për të dëgjuar atë që hyi mund të jetë duke të thënë gjatë kësaj lutje. Për të dëgjuar atë që gjallërohet në zemrën tënde. Mbylli syt një moment nëse je në dhomë. Ndërsa riulur me sy mbyllur, përdori këtë ose fjalë të ngjashme. Ja ku jam, o Zot, ja ku jam. Kur të jesh gati, hapi syt dhe lexo. Lutu. Gjilli shejt si pas gjonit, kapitulli 12, reshtat 44 deri 50. Jezus i shpalli, kush beson në mua, nuk beson në mua, por në atë që më dërgoj. Kush më she mua, she atë që më dërgoj. Unë, drita
erdha në botë, që kushdo që beson në mua, të mos mbetet në terë. E nëse ndokush i dëgjon fjalët e mia, e nuk i zbaton, nuk jam unë ai që e dënoj. Sepse nuk erdha që ta dënoj botën, por ta shpëtoj botën. Ato që më përbuz mua, e nuk i pranon fjalët e mia, ka kush e gjykon. Fjalat që kam thënë, ajo do ta gjykoj ditën e fundit. Sepse unë nuk fola prej vetvetes, por sa ai që më dërgoi ati, ai më urdhëroi, çka të them, çka të flas. Dhe e di, urdhri i tij është jetë e pasosur. Prandaj çka them unë, flas ashtu si më tha ati të them. Gjëja parë që dëgjojmë sot është se Jezus i shpalli, do më thënë, a i tha me zëtë lartë fjalet e ti. Vendose vetë në skenë, ndoshta si një shikues apo kalimtar. Si të duket Jezusi? Si të inglon klithja ti me zëtë lartë? Jezusit tregon kujdes të madh për fjalët që ai thot. Kush beson në mua, kush më sheh, kush do që i dëgjon fjalët e mia, nuk erdha të dënoj, por të shpëtoj. Si pranon këto fjalë? Jezusi ka ardhur si dërguari i plot dhe mëshërimi i atit të ti, i atit ton. Kur ta dëgjosh sërish pjesën e ungjillit, mbaje këtë në mendjen tënde dhe vëre nëse nxit ndonjë gjë në ty. Thank you.
Angjilli shejt sipas Xhonit. Kapitulli 12, rreshtat 44 deri 50. Jezusi shpalli: "Kush beson në mua? Nuk beson në mua, por në atë që më dërgoj. Kush më sheh mua, sheh atë që më dërgoj. Unë, drita, erdha në botë, që kushdo që beson në mua, të mos mbetet në terrë. E nëse ndokush i dëgjon fjalët e mia e nuk i zbaton, nuk jam unë ai që e dënoj. Sepse nuk erdha që ta dënoj botën, por ta shpëtoj botën. Ato që më përbuz mua e nuk i pranon fjalët e mia, ka kush e gjykon. Fjalat që kam thënë, ajo do ta gjykoj ditën e fundit. Sepse unë nuk fola prej vetvetes, por sa ai që më dërgoi Ati, ai më urdhëroi çka të them, çka të flas. Dhe e di, urdhri i tij është jetë e pasosur. Prandaj çka them unë, flas ashtu si më tha Ati të them." Në këto momente përmbyllëse, kaloi një kohë duke reflektuar dhe duke u lutur rreth besimit tënd. Mund të dëshirosh të hysh në kontakt me vendin ku besimi yt në Jezusin do të mund të banonte në trupin tënd, në zemër. Mushkëri ose diafragma, ndoshta në qëndrueshmërinë në këmbët tua, ose ndoshta nga mendja jote. Lutu nga i vend duke folur me Zotin, ashtu si një mik që i flet miku të vet. Faleminderit o Zot, për çdo nxitje që ma dhurove gjatë këtyre momenteve të kaluara me ty. Lufta ndërmjet forcave të dritës dhe errësirës dominon ungjillin e Xhonit. Misioni i Jezusit është i qartë. Ai erdhi prej Atit duke sjell dritën e dashurisë, e cila konfirmohet në fjalë dhe vepra. Ata që e pranojnë ecin në dritën e tij, kurse ata që refuzojnë atë marrin në thua në errësirë dhe janë të humbur. O Zot, dëshira jote e vetme është që unë të banoj në ty
edhe të jetoj në drejtë. Shkëlqe në qoshet e erta të zemërësime, më sill mua dhe të gjithë të tjerët te plotësia jetës që na ofron. Qil, u shenë trof të mryt, artë mbretëria jote u bëft vullnesa jote, si në qil ashtu në tokë, bukën ton të përdiqme na je pësot, na e falë faje tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në lërën nga i keqi, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.